بكتاب الله والسنن التي أتت عن رسول الله تنجو وتربح. Abdur Razaku dhe Ibn Abdul Berri, me sened të vërtetë, Omeri radhiyallahu anh i thoshte djemve të ri, fëmijëve, La yamna ahadan minkum hadathatu sinnihi an yushira bi ra'yihi fa inna al-ilm laysa ala hadathati sinni wala qidamihi walakin Allaha yada'uhu haythu yasha. Ka thënë mos të pengon dikon prej juve mosha e re e tij që mos ta jap mendimin. Thot jepeni mendimin, edhe nëse jeni në moshë të re, sepse dija nuk është me moshë të re apo me moshë të vjetër. Dija është dhuratë e Allahut Azza wa Jall. Jep të riut dhe jep të vjetrit. Praktikisht këto ja ka mësu me Ibn Abbasin, që e ka majtë ngat dhe ja ka marrë mendimin e Ibn Abbasit dhe e ka lënë mendimin e tjerëve. Pse? Që me eduku fëmija me bart përgjegjësi, po edhe fëmija me ngarku vetën. Me gajle të mëdhaja. Bën vaki, ja qëllon, apo? Bën vaki ngarkesat e tij nuk janë sikur ngarkesat aty të, të mëdhajve, apo? Dhe është ma i lirë me menu ma, ma kthjell dhe ja qëllon. Apo ka mundësi ai din problemet ma mirë, çka ballafaqohen me të rinia, apo? Kë nuk i din. Ky nuk ka, ky plaku, ky shehu, ky hoxha, ky dijetar, nuk ka qasje aty ku ka qasje ai i riu. E ai ja kallzon metodën. Nuk do të me të pengu mosha me kallzu diçka që din, për shkak se ai e ka këtë dhuratë prej Allahu subhanahu wa ta'ala. Për këtë shkak pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur të kqyrsh pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hixhretin kur e ka bo i ka pas 53 vjet. Qëta sahabë me të cilët e ka udhëheq procesin e davetit, pej Mus'ab ibn Umejrit, e Muadhit, e Sa'dit dhe të tjerëve, krejt janë kon shumë të ri. Shumë, shumë të ri. Për gjysë nuk janë kon bile. Domethënë nëse im për gjysë apo nuk janë kon. I kanë pas 20 deri 25 më së shumti. 20 deri 25 kur pi rritim na ka pa apo se bën vaki as çast i kanë pas. Apo se Talha dhe Zubejri kur e kanë pranuar Islamin janë kon krejt ka 16, 17, 18 vjet. Krejt të ri. Po me ta ka ecë daveti përpara. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kurrë s'i ka thonë ti ti je plak ti s'ban. Ti je i ri. Jo pejgamberi sallallahu alajhi wasallam mbi mbi mosh nuk ka nuk i ka nda njerëz apo. Ky i vjetër ama ka pas entuziazëm, ka punu, ka qit vend ku me punu po. Këta të rit i ka përdor për punë të caktuara. Shumica dërmuese sahabëve janë kon 30 vjet e poshtë. Shumë të ri apo. Shumë të ri, që në shumë punë, kur të kqyrsh pejgamberi alayhi salatu wasallam ka pas përmi 55, ata janë kon krejt ka 27 30 vjet apo, ama nuk ka pengu që t'ja marr pejgamberi sallallahu alaihi wasallam parasysh mendimet e tëna, qëndrimet e tëna, t'i respektoj dhe t'i arsyetoj në gabim.